A di si ka 13 vjeçar së bashku me shokët e ti të klasës dhe arsimtarit, po shkoj në protest për të kërkuar ajrë të pastër. Arsimtari Jasir Islami thotë që nxënës si së murën shpejt, e mungojnë nga orët mësimore, pikërisht nga ajri ndotur. Për nxënës si themi, nuk është normale sezonën e gripeve në vjeshtë, që prej 25 nxënësve të mungojnë 13 ose 14 nxënës për një javë ose dy javë. Të më thonë, kjo është krejtë si rezultati kësaj erës jotë mirë, kësaj ajrit jotë mirë. Për këtë shkak kërkojmë nga organet kompetente që mundohen si e si këtë gjenerat të arrujmë nga smundje. Edhe Hoxha i fshati pati një mesazh. I bëjmë thirrje drejtorit të deponisë, kryetarit të komunës së Sluniçanit dhe Sofishtës dhe gjitha ambasadave le dalin le ta shohin situatën në vend, sepse shumë lehtë është të flasësh nga zyrat e qytetit Shkupit atje, por të dalësh këtu. Organizatorët e protestës thonë që institucionet kompetente i kanë thirrë në bisedim, por deri më tani nuk kanë ndonjë marrëveshje. Ovoj narod vishë ne može da čeka. Ky popull nuk mund të pres më. Shumë sëmundje të mushkërive janë paraqitur pikërisht si shkak i ndotjes së ajrit nga deponia Drisla. Ali se javja neko instituciji. U lajmëruan disa institucione kërkojnë që të bëjmë ndonjë marrëveshje. Do të shkojmë nga sot që të flasim dhe do të shohim se çfarë po na ofrojnë. Në proteste erdhën edhe aktivistë organizatave ekologjike. Ky problem i tangon të gjithë qytetarët e Shkupit, të cilët mund të blejnë perime, të cilët janë rritur me ujë të kontaminuar. Protestuesit dhan ultimatum, se në qoftë se nuk zgjidhet problemi, për 15 ditë do të bllokojnë rrugën.